Ervin, të përshëndes, të shoj që jetë tek Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit, ndërkaj që ka patur takim Drejtori i Përgjithshëm Ilir Proda, apo jo, ka zhvilluar një takim me strukturat për të bërë të qartë të gjithë planin e masave. A mund të kemi më tepër detaje se si do të organizohet Policia e Shtetit sot pasdite? Në fakt, Fabiola, duhet anis nga pyetja juaj e fundit, në fakt, pra nuk kemi pasur një takim si që ndodhi me protestën e 7 tetorit, protestën kombëtare të opozitës, por si duket, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë dhe kreu i Policisë së Shtetit Ilir Proda ka bërë një struktur masash organizative për sa i përket shpërndarjes së efektiveve të policisë, forcave të sigurisë kombëtare dhe atyre e Shqiponia. Në të 6 pikat ku të paktën sipas Partisë Demokratike do të zhvillohen tubimet bllokuese pasi pretendohet edhe blokimi kryqëzimeve kryesore të disa qyteteve të vendit, por edhe kryqëzimi i ktesës së Kamzës, siç një ndryshe në hyrje të kryeqytetit, si duket aty do të ketë forca të shtuara të rendit dhe çdo grup i forcave të rendit që merret më sa i përket organizimit të kësaj proteste dhe mbarvajtjes së kësaj proteste, do të ketë si shoqërues grupe shqiponjave apo siç një ndryshe apo edhe të strukturave të tjera të posaçme që janë organizative nga ana e policisë së shtetit, siç është dhe forcat e ndërhyrje së shpejt apo forcat e tjera operacionale ku në rast të përshkallëzimit të këtyre protestave deri në përdorimin e dhunës siç kemi parë edhe në protestat e kaluara do të kemi ndërhyrjen e tyre. Të paktën sipas informacioneve policia e shtetit në 6 kryqëzime dhe në 6 pika që është paralajmëruar, ky bllokim do të fillojë me një tentativë për t'i mbajtur hapur duke krijuar kordone sigurie në këto kryqëzime, por megjithatë ende nuk dihet se si do të veprohet në rast se do të thyen këto kordone të sigurisë nga policia dhe nëse do të kemi arrestime apo shoqërime që nga momentet e protestës apo do të lihen për më pas siç është bërë në protestat e mëpashme. Ndërkohë, kemi mundur të mësojmë për sa i përket policisë rrugore, pasi janë thirrur të gjithë efektivët që do dalin ditën e sotme në punë që nga orët e para të mëngjesit deri në mbyllje të protestës në mënyrë që të sigurohet qarkullimi normal i automjeteve, por edhe në rast blokimit të kemi devijimin në rrugë dytësore të këtyre automjeteve që janë të detyruar si duket. Ervin, tasjor impact, sepse ka një njoftim nga opozita që protesta e sotme, ndryshe nga herët e kaluar, do të fokusohet te blokimi i rrugëve apo jo? Pikërisht, pra, të paktën sipas informacioneve, në rast se do të kemi një bllokim dhe policia nuk do të mund që të mbajë hapur edhe kryqëzimet 6 pikat kryesore ku janë paralajmëruar se do të bllokohen, atëherë në këtë rast policia rrugore do të bëjë devijimin e trafikut nëpër rrugica apo rrugë dytësore të automjeteve në mënyrë që të mos mbesin të bllokuar. Të paktën ky është plani organizativ për shkak se në rast se do të kemi pra një përshkallëzim të situatës apo bllokim të këtyre akseve, janë 6 akse kryesore që pritet të bllokohen, por megjithatë policia do të jetë aty dhe siç e tham, pra do të jetë në fillim pra një tentativë për t'i mbajtur hapur sigurisht me kordonët e sigurisë të policisë siç bëhen gardhe dhe para kryeministrisë apo edhe tek bashkia dhe pikërisht në këtë mënyrë do të bëhen gardhe edhe tek kryqëzimet kryesore. Në raste të tjera kur do kemi megjithatë e gjithë situata Ervin, policia rrugore që do devijojë trafikun. Tani jemi të qartë, e gjithë situata qoftë nga ajo se çfarë njofton policia, por edhe siç planifikon Partia Demokratike, duke se në këto rrugë do të ketë trafik, le të themi. A ka një thirrje nga ana e policisë për rrugët kryesore që mund bllokohen nga këta protestues me të drejtë pa të drejtë? Kjo është temë tjetër që të shmangë qarkullimin në oraret e njoftuara nga protestuesit. E para dhe e dyta, a ka plan në këto momente konkret para prak se ku duhet qarkullojnë qytetarët? Se nëse merret moment të fundit, aty kemi një situatë kaotike pastaj. Në fakt, policia e shtetit që ditën e djeshme ka dalë me një njoftim zyrtar rreth pasdites së djeshme, ku njofton të gjithë qytetarët të cilët përdorin akset kryesore Tiranë-Durrës pa mbikalimit të Kamzës, ku pritet bllokimi, është pjesa tjetër pra Tiranë-Durrës autostradës pa mbikalimit të Shkozetit, apo edhe Kashar-Milot, në kryqëzimin e Milotit dhe në rreth rrotullimin e Bradasheshit apo të Rrogozhinës dhe në Levan Tepele në rreth rrotullimin e Levanit. Policia e shtetit ka bërë thirrje që ditën e djeshme një njoftim zyrtar që të shmangen rreth orës 15 të ditës së sotme qarkullimin në këtë pjesë akseve, pra në të 6 kryqëzimet në mënyrë që të mos kemi qytetar të bllokuar. Ndërkohë për sa i përket personave që do duhet të arrinë në aeroportin kombëtar Nën Tereza ditën e sotme, të paktën sipas njoftimit që është bërë, por edhe planit organizativ nga ana e policisë së shtetit, qytetarët duhet të mbërrin në aeroportin e Rinasit
para orës 5 të pasdites së sotme ku nis edhe protesta e opozitës. Ndërkohë, pashu policia ka paralajmëruar se si alternativë të përdorin rrugët dytësore për të arritur në piesën e aeroportit, siç është nga piesa e Kamzës për në Valijas dhe për të dalë tek aeroporti Nën Tereza, pra janë disa rrugë alternativë që janë shpjeguar nga ana e policisë së shtetit. Dhe kjo është me shumë rëndësi, Ervin, të thuhet her pas here për gjatë ditës, sepse në rastin e aeroportit, fluturimet janë edhe të programuara, por çfarë ndodh nëse ka një emergjencë dhe kjo që bëhet me bllokimin e rrugëve në protestën e kaluar, ne pamë edhe situata të emergjencave të cilët u bllokuan në mes të rrugës dhe fatmirësisht nuk pati incidente të mëtejshme, por gjithsesi solli pengesë për të shkuar në urgjencë në spital. Do të shohim se si do të shkojë protesta e sotme, urojmë pa incidente. Ervin Lega, unë të falenderoj për informacionet.